Një oftim. Të djelen me fillim nga ora 13, zhvillohet takimi i fundit i kampionatit për këstinor. Klubi futbolistik Drita pret klubin futbolistik Hysi në qytetin tashmë të dëshmuar me epitetin si qyteti i sportit. Intelektuale do t'japin dhe një spektakl për treguar dhe njëherë se jemi numër një për tifozri në Kosovë. Andaj, regulat e njëjta janë, edhe për këtë takim të gjithë bardhë kaltër, takohemi së bashku në orën 11:30 tek teatri i qytetit për të vazhduar në stadiumin e Selemi Osmanit Bezi për të përkrahur klubin e zemrës Drita. Ftohen të gjithë intelektualit të jenë pjesë e këtij takimi. Me respekt, kryesia e intelektualve. Klubi futbolistik Drita, pret klubin futbolistik Hysi të dielën me fillim nga ora 13.